Dhe në shumë, duat ju pyes në fakt edhe për qëndrimet që kanë bajtur dorë kombëtarë dhe kryesisht kanë parasysh Shtetet e Bashkuara të Amerikës që për Izraelin ka shumë artikulime edhe në kuadër të zgjedhjeve të nëntorit, si e keni parë qëndrimin atyre, prisnit më shumë, është ai i duhuri, sa munden ata të ndërhyjnë në gjithçka po ndodh? Për politikën amerikane ka një qëndrim paksa ndryshe midis demokratëve dhe republikanëve në drejtim të Izraelit. Demokratët në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në një farë mënyrë të influencuar nga ekstremi i majt, nga elektorati i ekstremit majt që në gjithë botën është pak a shumë i lidhur me çështjen palestineze, sipas doktrinës marksiste, që thotë janë të kombet e shtypura dhe kombet shtypse e tjera, fuqit imperialiste, kolonializmi e gjithë të, po themi, pjesët e doktrinës marxist-leninist në mënyrë se si duhet parë bota. Në anë tjetër, është dhe një pjesë e elektoratit, sidomos në disa swing states, se për shumë në Michigan, në të cili në elektorati që është musliman me prartin e lindje e mesme, është më i prirur për të mbajtur një qëndrim çik pak sa më ndryshe ndaj Izraelit. Duke qenë se janë dhe zgjedhjet përpara, Partia Demokratike mundohet që të jetë mos humbi votën e këtyre, pasi është një votë e cila do i duhet, duke qenë se rezultatet nëse duket do jetë i ngushtë, nëse jetë në Amerikë. Dhe për këtë arsye administrata ka mbajtur një qëndrim pak sa më të tërhequr, por jo se e ka lënë pas dorë Izraelin, përkundërzi, i ka çuar trupat aty, do të thënë ka çuar disa grupe luftimi rreth rrotull, duke filluar që në grupin luftimi në detin Mesdhe, duke vazhduar pasaj grup luftimi rreth Arabisë Saudite në Oqeanin Indian, duke krijuar, po themi, një unaz në të cilën në qoftë konflikti përkeqësohet dhe përfshin dhe Iranin, tjetër gatshme që të japi një përgjigje ushtarake. Ndërkohë që republikanët e kanë më të prerë qëndrimin e tyre pro Izraelit dhe kundër Iranit, sidomos Trumpi që i cili mjafton të kujtojmë që ka qenë ai që urdhëroi atëherë në mënyrë paksa, po themi, jo dhe aq konvencionale vrasjen e Kazim Sulejmanit, që ishte kryekomandanti i gardës revolucionare të Iranit, pra ishte një nga personat më të rëndësishëm iranian, dhe se si do shkoj pas zgjedhjeve nuk mendoj që do ketë ndonjë diferencë shumë të madhe, për shkak se në politikën amerikane pak a shumë një gjë e tillë është një mbështetje e tillë e Izraelit do jetë vazhdimisht në qendër të politikës së atë jashtme, thjesht këto tani janë qendrime elektorale për momentin për të kapur vota. Për sa i përket situatës në rajon është më e favorshme për Izraelin se sa ka qenë më përpara. Duhet të kujtojmë këtu që trupat e Hezbollahut janë përfshirë në konfliktin në Siri. Në konfliktin në Siri ata kanë mbështetur Asadin, ndërkohë që shumica e popullsisë nuk e donte Bashar al-Asadin në pushtet. Dhe trupat e Hezbollahut kanë mbështetur atë me bile në 2-3 betejë ka qenë në forca të kyçe, kanë kryer masakra në popullsinë civile të Sirisë. Edhe njëkohësisht kanë pasur konflikte edhe vetë në Liban me sunit që janë aty, se duhet kujtuar që Hezbollahut janë shiit. Dhe kjo ka krijuar që në gjirin e popullsisë arabe sunite, Hezbollah të shihen me, do të thonë, mos kenë atë kartë morale që mund të ketë Hamasi ose autoriteti palestinez i SHPV-a, që luftojnë për një shtet palestinez, kurse Hezbollah duken më tepër si agent Iranit, si shiit, të cilët janë është konflikti 1400 vjeçar i cili vazhdon sot edhe këtë ditë dhe nuk është se kanë ato përkraje të mëdha, bile edhe kishte festime edhe në rrugët e Sirisë edhe në rrugët e Libanit në momentin kur u mor vesh goditja e Nasrallahut. Njëkohësisht Arabia Saudite e ka bërë të qartë që nuk mbështet bile në këtë moment nuk mbështet më as Hamasin dhe më përpara ka pasur një tentativ, po themi, për 6 muajsh të Arabisë Saudite, e cila thoshte në qofse jepësh mundësi, mund të merrte ajo përsi për zgjidhjen e çështjes palestineze, duke vendosur, po themi, pas azgjësimit Hamasit, të vendoste
njerëz aty të cilët ishin, po themi, besnik të Arabisë Saudite në zonën e Ripit Gazit dhe në West Bank, dhe mos kishte asnjë përfaqësues nga autoriteti palestinez dhe as nga Hamasi për të drejtuar çështjen e Palestinës. Duke qenë se kjo ofertë nuk u pranua nga ana e Hamasit, Arabia Saudite ka hequr edhe atë çfarë mund të kishte pikë mbështetje për kauzën palestineze, dhe tashmë dhe është ndaluar dhe në rrugët e Arabisë Saudite që të ndalësh me flamur palestineze të tjerë. Dhe kur po flasim këtu për një gjigant ekonomik në rajon, si punë Arabisë Saudite, ndërkohë që Emiratet Arabe kanë ndjekur shembullin e Arabisë Saudite, Jordania prej kohësh ka një marrëdhënie të mirë me Izraelin, bile hapi dhe hapësirën e saj errore për avionët izraeli që vajtën goditën Iranin para sa kohësh. Pra, në këtë rast, Izraeli nuk është më si përparësi në ato konfliktet e vjetra, duke qënë se po i përgjigjet një agresionit të kryer nga ata që janë proksi të Iranit, kanë mbështetjen e vendeve sunnite. Dhe kjo është një augur i mirë për Izraelin që mund të arrijë një fitore ushtarake në terren që pastaj do të diktojë në kushtet e paqes dhe ato që do rrjedhin më pas.